Po shkova, kretë shkuën edhe unë e shkova, po e mora rrugën e Kirbetit edhe shkova, me bashkëshorten edhe me një fëmi. Tregom, so s'ke orë në Kosovë, masi që e shku para? Që 34 vjetë. Që 34 vjetë se ku në Kosovë? Hi, e para herë. Mas 34 vjetë, va? Po, edhe e ndrë me shpesh u konë nonën e shisha. Nonën e ki po shpesh nonën? Po, po, po. Qyshe vla e lu? Mirë. Me shnet? Kretë mirë, varkë. Grbeqara i tujtë? Grbeqara. Grbeqara. Po, rrethini Shtutgardit, Gjermonisë. Gjermoni rrethini Shtutgardit? Po. Pregom, qësoj orë në Kosovë? Që një 10 ditë ka gati. Që 10 ditë, a jetu knoqë? Po, mirë, shumë mirë. Qësoj veti jetje? Që 34 vjetë. Që 34 vjetë në Grbeqara? Po, po. Pse shkuve ka zënë asfori? Po shkuve, kretë shkuën edhe une shkuve. Ju e dini që shumë kanë punë për para këtu. Regjimi su koni mirë, sen, kena pas problem. Edhe të shumë rrugën e Kirbetit, a? Po e mora rrugën e Kirbetit edhe shkova, me bashkëshorten edhe me një fëmi. Para 34 vjetëve? Para 34 vjetëve. Qysh ke Kirbeti për ty të rëgëma s'pare? Fillim u konë zorë, të në kada, një vjetë, dy vjetë, pes vjetë, umësova. Umësova. Pregom, so s'ke orë në Kosovë, masi që e shku para? Që 34 vjetë. Që 34 vjetë se ku në Kosovë? Hi, e para herë. Mas 34 vjetë, va? Po. Pse se edhe 34 vjetë në Kosovë, tregoj? Se ku më pas vendbanimin e Gjermonije, si ju më konë me Azvajtë, që sot, njësë. Si ki pas vendbanimin, në shtetësien e Gjermonijës. A dhe me të 34 vjetë po, morë në Kosovë? Po, tash mi kanë dhënë para 2 mujve. Edhe vendosë e morë në Kosovë? Vendosa me ardhë filë. Sa të ka morë molli për këtë vend? Shumë. Shumë. Po, shumë ka ndryqu. Shumë, total. Shumë. Tregom qysh mujtë me najtë 34 vetë pa e po vlaznit, pa e po nonën, pa e po babën. S'kum pas qare, pa tjetër. Pa tjetër. Pa tjetër. Sot e ekipë rëngjoll? Jo. Jo. Jo, jo, jo. Fmija lindën atje, fmija u rritën, umësuën, sena, ne, këne. A din fmijtë du me full shqip? Po, po, din, din. A mujtë me konë prezent në barem të prindëve, të babës e të nënës? Jo, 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 absolut, jo. 34 e të barë. Sa i ki pikë në zemë, që s'ke mujtë në orë në barem të babës e të nënës? Kogja, vëlla, kogja. Qa me bo? Kogja. Qysh e hekshë mollin e të në pajpo? 34 vjetë pajpo. Pa, kur s'ki një rrugdalje, s'ki shka me bo? Duhet me duru. Duhet me duru, pa tjetër. Pa tjetër. Tregom, a i ki po në herë under, që 34 vjetë pajpo? Po. Ekipon ondër. Po, cila kun ondra më e shpesh që ekipon? Valla e ondra më e shpesh u konë nonën e shisha. Nonën e ekipon shpesh në ondër? Po. Qysh ekipon nonën ondër? Shtët, sigur, ti qysh sin figur, sin figur. Qa të thë i ke atë, këtu e nëjë fjallë që të ka honë? Jo, me bisedu, jo. E qka të tha para se me të përqit për grëbet? A ditë kur ju më nisë me 21 në gusht, me 91-ës, ju më nisë prej Prizrenit. U konë ditë e markur, e maj menë okay. Shumë mirë, a ditë ju më konë me nonën, me bashkëshorten edhe me gjallë të vogël, kem hongër bukë të stacioni autobuzave edhe, i kum hip autobuzit edhe direkt atje. Qka ta nona kur për cili? Normal, u përshëndetëm, u bohë, sanë, edhe shkova. A ta ka mor mena që s'ke mujtë mujt morë 34 jetë? Se kum paramenu qatë shumë, kum shku për një kohë shkurtë. E sot të rego ma i shëshku, ose a kështë e sakrifikë 34 vjetë në Kosovë të rego? Se ku më pas vendbanimin e Gjermonijës, ju më konë me Azvajtë, që të sot, njësë e vendbanimin, në shtetësien e Gjermonijës. A dhe me të 34 vjetë morë në Kosovë? Po, tash mi kanë dhënë para 2 mujve. Edhe vendosë e morë në Kosovë? Vendosa me ardhë filë. Sa të ka morë molli për këtë vend? Shumë. Po, shumë ka ndryqu. Shumë, total. Kosova? Shumë. Tregom qysh mujtë me najtë 34 vetë pa e po vlaznit, pa e po nonën, pa e po babën. S'kum pas qare, pa tjetër. Pa tjetër. Pa tjetër. Sot e ekipë rëngjoll? Jo. Jo. Jo, jo, jo. Fmija lindën atje, fmija u rritën, umësuën, sena, ne, këne. A din fmijtë du me full shqip? Po, po, din. A mujtë me konë prezent në barem të prindëve, të babës e të nonës? Jo. S'ki mujtë? Jo, absolut jo. Sa i ki pikë në zemë, që s'ke mujtë morë në vërremë babës e të nënës? Kogja, vëlla, kogja. Qa me bo? Kogja. Qysh e hekshë mollin e të në pajpo?
44 vjetë pa i po. Pa, kur s'ki një rrug dalje, s'ki qka me bo. Duhet me duru, pa tjetër, Tregom, a i ki po në herë ndër, që 34 vjetë pa i po, bëjnë po, kështirë. Po. I ki po në ndër. Po, po. Cëla kun ndëra ma e shpesh që i ki po? Valaj, ndëra ma e shpesh u kanë nonën e shisha. Nonën e ki po shpesh në ndër? Po, po. Qështë i ki po nonën në ndër? Shtët, sigur, diqish, sin figur, Qa të thë i gjatë, këtë duhet në i fjallis të galon? Jo, me të disë ndur, jo. E qka të thë para se me të përcil për grëbet? A ditë kur ju mnisë me 20 nishin ngusht, me 90 nishës, ju mnisë prej Prizrenit. U konë ditë e markur, e maj menë shumë mirë, a ditë ju më konë me nonën, me bashorten edhe me gjallë të vogël, kem hongër bukë të stacioni autobuzave edhe, i kum hip autobuzit edhe direkt atje. Qka ta rona për cili? Normal, u përshëndetëm, u bohe, sanë, edhe shkova. Ata ka po mena që s'kemi mujtë morë 34 jetë? Se kum paramenu qatë shumë. Kum shku për një kohë shkurt. E sot rego me ishë shku, ose a kështë sakrifiku njëjtë. A kështë lënë kësove me dollë grubet? Qëtash? Po. Te kishe di që zvjen 34 vjetë? Se kishe lënë. Se kishe lënë, ja. E po, ba, qka ta po për për cili? Normal, kretu bonën, shma thonë, mërzishëm, normal. Tërgëm, kër i orën, vlozën e kitë martum? Tash, mësane, mas me edhe një vla u arë mas 7-8 vjetëve, ta tjertë, do jënë të pari, qëtë që. Kalëzë mas 34 vjetë e kër i erë dhe mi po. Aha, këtu? Qa të thanë po? U këtë zëmë në kretë, normal. A i në gjofte? Po, normal. Ta ma të vjetër po, a... Këta të rritë, a mujtë e në gjofte? Ta të rritë, absolut, jo. Si ki në gjofte? Po, masani o njoftu, kyri o djali jam, kyri që ka jam e qëtë të... Ta kam tash sa të vrona jo që gërbeti t'i upi 34 vjetë pa i po familjen? Shumë ko ka upi. Të regom, a pja o jep një kshila të në trive cëllët sot këshirë me morë rrugën e gërbetit? Valdhaj, unë e kisha thonë, mas mirë t'i jo. Mas mirë t'i jo, nuk o interesantë. Aja ka vlejt që e dojnë gërbet? Po në atë kohë ka pas vlef se situatë u konë qasësisoj, u konë katastrofë. Tregom, aja ka vlejt 34 vjetë në smorë në Kosovë, vishë mi bo letra Gjermonë. Nuk u konë veç për letra, po u duk me nëjtë pa tjetër. Të në masane lindën të mija, u mësun atje, s'ku mujtë, absolut. Qëta është i kismet kena me arë shpesh? Shpe, i shola. Shpe. Përgëm, mas vdekis bobës e të nonës, a i kipon në ndër mu? Jo. Si kipon? Jo. E sët, a i kikon halot e vurri? Jo, alja si më konë Prizren. Halo si shku Prizren? Kismet njësër, jo, mas njësër do në me shku. Prizren? Po. Me vlozën a e po halo? Po, ata po. Me vlozën po? Po, edhe familje në gru, që se, qëta është përshkët du pak, e qëtët. Po, halo si kun të vurri bobës e nonës? Jo, halja si më konë. Jo, kismet mas njësër do në me shku në konë, ka Prizreni, edhe mi vizitu edhe do atje i kom, edhe nën ditë kom ma fatë, me 30-in do në me ulltu. Edhe nën ditë kja fatë me nëjtë kësu. Po. Shodën zotit për këto nën vjetë të shmollësh. Inshallah. Bjenë mirë, falemderit shumë zotit rujtë me sëllam, për të mirë, respekte. Qa që amë sëllam, për të mirë.